Do të përplasë pa përcaktuar, pra I sjell trupa gjë, po brenda territorit grek, pra brenda kufirit grek. Jo jashtë. Jo jashtë kufirit, pra nëse Greqia sulmon një territor në disa ishuj të cilat janë të kontestuar, Franca nuk e ndihmon për ishuj, po e ndihmon për mbrojtje këtu brenda. Nëse në Kipro ka, le të themi, ndodh ajo që pritet, një konflikt I brendshëm, fjala vjen. Franca nuk ka drejt Franca nuk ka marrëveshje me Kiprin, ka marrëveshje me Greqinë. Kipro është vend më vete. Pra, Kipro është antar I NATO, po është vend më vete. Ajo që lexohet rani ishte që dhe Mossadi dhe Shin Beti kishin investuar jashtëzakonisht në Kipro, Mossadi dhe Shin Beti kanë investuar në Kipro, atëre, në Kipro për arsye në aleanca tyre është edhe aleancë ushtarake dhe gjeopolitike. Dhe kur themi aleancë ushtarake dhe gjeopolitike, si Mossadi si Shin Beti janë organizma që funksionojnë në shërbim të shtetit të Izraelit, pra të këtij shteti zionist dhe nazist të Izraelit, dhe Izraeli ka pasur interesin të funksionojë në to dhe ndihma më e madhe ka ardhur gjatë luftës me Iranin. Gjatë luftës me Iranin, të gjithë Kipro ishte baza kryesore nga ku ngriheshin avionët izraelit. Jo avionët izraelit, ngriheshin avionët amerikanë dhe avionët edhe nga Greqia, avionët amerikanë dhe avionët anglez kanë një bazë në Kipro, avionët e zbulimit që kanë, furnizoheshin në Kipro, qëndronin në Kipro dhe gjatë gjithë kohës ishin në monitorimin e radarëve të Greqisë. Pra Greqia mbulonte me radar çdo lloj lëshimi të raketave të Iranit, këta në këtë që nuk e mbulon dot Izraeli. Dhe ndihmonte Izraelin në këtë aspekt, pra në radarët, se ka radar me rreze më të gjatë veprimi sa kjo. Pra e mbulonte këtë. E dyta, u përdor Kipra dhe Greqia si vend për depozitimin e avionëve civil. Në momentin që nisi lufta midis Iranit dhe Izraelit, Izraeli vendosi të ndërpresë të gjitha fluturimet civile dhe të gjitha avionët I hoqi nga Izraeli, avionët civil që kishte Elali dhe I vendosi në Greqi edhe në Kipro. Në Larnaka dhe në Kipër, pra I la atje, I depozitoi atje për gjithë periudhën e kohës. Këto si sisteme drejtan Barak. Ky Baraku është sistem që është në Kipër. Izraelit, është në Kipër dhe Kipër e bleu këtë pasi e detyruan Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të hiqte S-300-ën, sepse Kipra kishte bler një sistem S-300 nga rus, por nuk I kishte përdorur asnjëherë. Dhe ministri grek që normalisht e bleu Kipro, nuk ja la ta përdorte asnjëherë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe e bleu Greqia, pastaj dhe e linte në Kipro. Dhe ministri grek, ja rrova emrin të më falni, aty ministri grek që ja bleu Kipros, përfundoi në Burg, në Greqi, për këtë arsye. Pra, sa e kërcënon kjo nuk është se ka një kërcënim të madh, sepse ky lloj sistemi e ka radarin, izraelitët pretendojnë që ka radarin 400 km, por deri tash efektiviteti I tij ka qenë 200 km. Pra nuk është radar me gjatë 200 km dhe nuk ka ndonjë efektivitet të madh ndaj Turqisë. Pra nuk është se e rrezikon totalisht. E mbulon gjithë Kipron. Po e mbron atë korridorin që po diskutojmë. Absolutisht bëhet sepse korridori vjen këtu në Haifa, këtu dhe pastaj këtej. Pra vjen një herë në Kipro dhe pastaj këtej. Prandaj është përmbrojtja e këtij korridori. Po, edhe patriotët. Edhe në këtë sistem janë patriotët që ndodhen në Kret. Pra këtu është në Kret patriotët. Po, janë në funksion të asaj hartës. Janë në funksion të kësaj, gjithashtu në funksion të kësaj. Prandaj kemi edhe këtë dhe turqit çka kanë bërë? Kanë iur dhe kanë ardhur në Libi. Pra kanë ardhur në Libi dhe janë vendosur në Libi, forcat turke dhe edhe forcat ruse janë vendosur në Libi, se Libia është ndarë në dysh. Edhe kjo është pjesë e kësaj, pra është pjesë për kontrollin e mesdhellët. Pra Turqia e ka parë duke qenë se dhe Turqia është vendosur në Libi në vitin 2020. Pra një vit pasi është bërë kjo aleancë që u bën në Greqi 3+1. Ka qenë kundërpërgjigje ndaj kësaj. Për arsye për t'i dalë mbrapa kurrizit kësaj aleance. E qartë. Sepse këtu ishte izoluar dhe atë ka vendosur forca në Libi dhe është Turqia ajo që mban qeverinë libiane, atë qeverinë që njihet nga Kombet e Bashkuara, kurse Rusia mban qeverinë tjetër që është Halifa Haftarit që nuk njihet nga Kombet e Bashkuara. Pra gjysmë tjetër e Libisë. Dhe këto dy vende janë këtu bashkë. Zakonisht ka luftime midis këtyre të dyjave. Midis trupave që mbrojnë këto të dyja, po midis Turqisë dhe Rusisë nuk ka përplasje aktuale këtu. Por ama janë vendosur këtu për të pasur në kontroll gjithë pjesën e mesdhellët. Pra gjithë të pjesën e mesdhellët për ta pasur në kontroll, për të pasur në kontroll kanalin e Suezit, pra për ta mbuluar nga Libia kanalin e Suezit, edhe për të kontrolluar Gibraltarin I cili është afër dhe kalon këtu. Dritan, po dy bazat ruse në Latakia, fjala vjen që ndodhen në Siri e kanë fjalën. Po. Njëra është këtu në Latak, njëra është këtu baza e Latak, Latakës është baza Hmejmit. Rusia nuk është se ka shfaqur. Pavarësisht asaj, Rusia e shef si të paqëndrueshme Sirinë. Dhe këtë qeverinë e Sirisë e bërë nga këta terroristët e kthyer në zotrime kollare. Pra nuk shef qëndrueshmëri në këtë aspekt. Dhe për këtë arsye është duke munduar që të bëjë, siç thash, aleanca të reja siç po bën me Irakun, aleanca energjetike. Aleancat energjetike janë aleanca
Këto aleanca energjetike që ka bërë Milaku janë marrëveshje 15-20 vjeçare, pa për 15-20 vjet e sheh veten të futur në Irak, Rusia, dhe pjesë e kësaj pra garanton. Edhe një herë atë hartën e korridoreve regjia. Jo të korridoreve, ato që janë gjitha korridoret e rëndësishme të Eurazisë në rastin konkret, po. E qartë. Ndërkohë, Rusi, Dritan, Iran, Indi, kemi dhe një korridor tjetër. Po, kjo është e kurrudha që është bërë, dhe Rusia ka bërë këtë e kurrudhën nga këtu deri në këtë portin e bandarit, Bandar Abbas, deri në portin e Bandar Abbasit. Nga këtu dhe është kjo rruga që dhe po është duke bërë edhe rrugën, po, Bandar Abbas është. Kjo është harta, faleminderit regjia. Dhe vjen nga Rusia, vjen këtu, pra kalon në detin Kaspik, dhe nga detin Kaspik vjen në Iran, dhe nga Irani pastaj lidhet me Indin. Prap India, shiko, Kina ka rrugët e saj, kurse Rusia sërish duke mbajtur lidhjet midis Indis dhe Kinës, pra për të ndërhyrë, për të qenë politikisht dhe për të qenë geopolitikisht në të gjithë rajonin. E qartë. Dhe Rusia ka dhe marrëveshje ushtarake me Indin. Pra Rusia është duke shitur naftë dhe gaz edhe Indisë edhe Kinës njëkohësisht. Dhe edhe Indisë... Edhe pas sankcionimit? Edhe pas sankcionimit, vazhdon, nuk ka ndërprerje. Ai sankcionimi nuk e ka ndërprerje fare këto kompanitë të tjera, ka ndërprerje vetëm ato kompanitë të cilat bëjnë tregti me dollarin. Pra duke qenë se në momentin që ti nuk bën tregti me dollarin, je jashtë SWIFT-it. Je jashtë atij. Kina ka ndërtuar një lloj SWIFT-i të ri, pra. Unë them SWIFT, po quhet SWIFT se ka një emër tjetër, dhe çdo lloj marrëdhënie tregtare vepron me atë, dhe ti paguan atje me yuan, me monedhën kineze. E qartë. Dhe të gjitha ato kompanitë funksionojnë në atë aspekt. Po Rusia i ka shitur Indis teknologji ushtarake, po i ka shitur edhe Kinës teknologji ushtarake. Dhe Kina tashmë është e varur për teknologji, edhe jo vetëm ushtarake, po edhe teknologji industriale. Kina ka prodhuar 2 avion të mëdhej pasagjerësh, me cilët kishte një marrëveshje me Boeing dhe me Airbusin. Për shkak të sanksioneve, Airbus dhe Boeing u tërhoqën dhe Kinës i kanë mbetur avionën në tokë për motorët. Dhe tashmë ata motor Kina ka kërkuar t'i marrë nga Rusia. Dhe ka bërë një marrëveshje për t'i blerë këta motor nga Rusia. Pra Rusia po hyn edhe atje. Pra janë të ndërvarura marrëdhëniet ekonomike të këtyre vendeve. Po, puna është se dhe përplasen me interesat e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Prandaj thash, energjia ishte arsyeja, qëllimi është hegemonia. Dakor, e bukur është kjo, po regjia të lutem edhe një herë atë hartën e korridoreve të luftrave, po apo stabilizohet situata janë, ose fjala vjen në Gaza duket se armëpushimi po qëndron apo jo? Në Gaza kalon ky korridori Po, nga Jordania se është. Shikoni, është në Jordani. Po, nga Jordania duhet të kalon në afërsi të bregut perëndimor. Në afërsi të bregut perëndimor, po. Dhe nuk kalon në Gaza, po kalon në atë zonën e kontestueshme që quhet Lugina Jordan. E qartë. Pra dhe kjo Lugina Jordan, për këtë arsye izraelitët nuk e lëshojnë Luginën e Jordan, sepse është qendra ku do kalojë ky gaz dhe del në portin e Haifës. Porti i Haifës është po siguria kishin dhënë Kinës këta portin e Haifës, me që mbaj mend vite përpara. Kinës ka qenë një tentativë Kinës për ta blerë, po me ndërhyrjen e amerikanëve nuk e bleu, nuk u shit, pra u prish ajo marrëveshja që ishte për blerjen e saj. Çfarë mund të prodhojë kjo Dritan, se duket e qartë gjëja. Kinë, Rusi, Turqi, Gjermani, UK. Duket e qartë dhe kjo aleanca tjetër, Arabi Saudite, Izrael, Qipro, e deri në Itali apo dhe Francë. Çfarë si mendon se a do të kemi tashmë një rend të qëndrueshëm? Shiko, unë siç e thash, gjithçka do të varet nga ajo çfarë do ndodhi në Mesdhe, sepse Mesdhe është kufiri që ndan këto aleancë. Pra në Mesdhe vijnë të gjitha ato rrugët që ndajnë, sepse Evropa është kjo, pra Evropa është pjesë e Atlantikut. Ky territori këtu, pra hiq Turqinë, e cila është pjesë e Atlantikut ushtarakisht, po politikisht nuk është konsideruar ndonjëherë pjesë e Atlantikut. Është konsideruar një vend si punë e Jordanisë, Izraelit, pra një vend i lindjes mesme. Asnjë. Dhe gjitha përplasja, pra kufiri është ky këtu, në Mesdhe. Dhe në Mesdhe përplasen të gjitha. Normalisht nuk do të bëhet lufta në qendër të Evropës për këtë punë, po do të bëhet në kufit e Evropës. Në kufit e Evropës, dhe kufiri është Mesdheu.
Shumë fotografi e fort ishte ajo pamjet forta të Starmerit dhe Erdoganit që firmosnin për Eurofighter atë dritan. Në kuptimin e një marrëveshje ushtarake. Është një lëvizje gjeopolitike turke. Ç'ne Britania? Po, për të përballur atë. Në mënyrë që nesër çfarë do të përplasje që të vijë midis, se përplasja do jetë midis Greqisë dhe Turqisë. Por në këtë aspekt, midis Greqisë dhe Turqisë, aktualisht Greqisë do të rrinë mbrapa Franca, po do të rrinë mbrapa Izraeli, do të rrinë mbrapa edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kurse Turqia ka nevojë, aktualisht ka një marrëveshje për prodhim nëndecesh me Gjermaninë, ka një marrëveshje për prodhim anijesh me Spanjën, pra Spanja, Turqia dhe Gjermania kanë një aleancë të pashpallur ushtarake duke bashkëpunuar në këtë aleancë, cilën Greqia disa herë ka denoncuar dhe ka kërkuar Gjermanisë disa herë publikisht. Qytetarët që shohin emisionin mund ta mbajnë disa herë publikisht, edhe vjet, edhe si vjet, edhe para 2 viteve që i ka kërkuar Gjermanisë që të ndërpresë marrëdhënien ushtarake për ndërtimin e nëndeceve dhe tanijeve me Turqinë, po ashtu kërkuar edhe Spanjës të ndërpresë të gjithë çdo lloj marrëdhënie ushtarake me për prodhimin e armatimit dhe gjithë të tjerave. Pra është në këtë aleancë të pashpallur me këto vende, pra Spanja, Gjermania, Turqia kanë të aleancën ushtarake. Greqia, Franca kanë të aleancën ushtarake dhe ka mbetur Anglia jashtë. Pra Anglinë tashmë Turqia e lozi në këtë aspekt. Bleu 20 tajfun cilët nuk kanë asnjë vlerë për Turqinë. Nuk e qartë. Për një vend si Turqia nuk kanë vlerë. Për një vend si Shqipëria, po, në rast se Shqipëria blen 20 avion, janë shumë për Shqipërinë. Por ama për një vend nevojat e Turqisë. Absolutisht, për një vend si Turqia nuk kanë asnjë lloj vlere taktike, pra dhe as operacionale. Por kanë vlerë gjeopolitike në këtë përballje. Ndërkohë, dritan këto vendet që mbarojnë me stan, po e them unë, projekti Turan që diskutohet, po t'i shikojmë me Blu, Kazakistan, Uzbekistan, këto duket sikur do jenë edhe këto një korridor shumë i rëndësishëm. Këto janë, do të vazhdojnë të jenë korridor i rëndësishëm i Belt and Road Initiative, pra të rrugës të mëndafshit që ka Kina, janë të paprekura nga influenca amerikane, sepse janë jashtë dhe janë pjesë e influencës ruse, sepse janë pjesë edhe asaj Commonwealthit rus që ka ndërtuar. Pra këto automatikisht mbetsin pjesë të kësaj dhe janë të paprekura. Por për këtë arsye amerikanët tashmë Trumpi i ka rënë pishman që është larguar, sepse marrëveshjen, pavarësisht se Trumpi po e kundërshton marrëveshjen për largimin e forcave të amerikane nga Afganistani, ishte ai që e bëri marrëveshjen për largimin. Po, e vërtetë është. Bideni. Dhe tashmë si duket i ka rënë pishman dhe po kërkon me të gjitha format dhe mënyrat të futur sërish në Afganistan, sepse në rast se futet në Afganistan në bazën e Bagramit, atëherë ky bllokon një pjesë të këtyre rrugëve dhe i bën nën mbikëqyrje këto rrugë. Po se këtu te kjo është jashtë fare. Largimi i amerikanëve është jashtë, pra kjo tashmë është bërë gjitha një zonë ruso-kineze. Po, ajo duket totalisht është në kontrollin e tyre dhe nuk është, prandaj është edhe kjo përplasje këto që po nxisin dhe tentativa që po unë mendoj që nuk do t'i arrijë, pra është e pamundur për të arritur në tentativë. Për të rikthyer në Bagram, në baza Bagram. Absolutisht. Nuk mund kthehet. Prandaj e ka të fokusuar gjithë pjesën e ka këtu. Pra i mbetet Izraeli për këtë arsye edhe në Gaza i intereson mbajtja e këtij anëpushimi që paraqet si paqe në mënyrë sepse në funksionon ky anëpushim. Atëherë çfarë funksionimi i këtij anëpushimi i intereson për të kontrolluar këto dy fushat gazsjellse me gazmbajtëse, të cilat i kishin kompaninë amerikane dhe që duhet nxjerrin gazin nga aty. Dhe ky gaz do t'i shitet Evropës, pra do t'i shitet Evropës dhe është Amerika që do ja shesë Evropës këtë gaz. E kuptoni? E qartë. Dhe për këtë arsye intereson dhe për këtë arsye edhe në këtë marrëveshje që bë Izraeli ka kundërshtuar me forcë dhe ka deklaruar që asnjë forcë turke nuk do të jetë në Gaza. Prap lidhet prap gjithë te përplasja, pra e gjitha ka dhe edhe Gaza është pjesë e kësaj përplasje në mesdhe. Të korridoreve të luftës që quhen. Po dritan, ajo që s'kuptoj unë ose do dalim te Ukraina, po nuk kuptoj arsyen pse është lufta në Ukrainë tani se lufta në Ukrainë. Sigur Ukraina është jashtë. Pse është lufta në Ukrainë? Për arsye se duhej bërë lufta në Ukrainë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës është pjesë e hegemonisë, jo të zgjerimit të hegemonisë amerikane. Nuk kanë interes për zgjerim të hegemonisë. Amerikanët dhe nuk kanë për ta marrë asnjëherë Ukrainën pjesë të Evropës dhe as pjesë të tyre. S'kan për ta bërë asnjëherë Ukrainën. Do ta lënë si një territor. Ajo Ukrainë që do mbesi si një territor asnjanës, si një territor në mes Rusisë, neutral në mes Rusisë, një tampon zonë ndërmes Rusisë dhe Atlantikut, dhe forcave të Atlantikut. I duhej për ta bërë këtë, sepse prishja lufta në Ukrainë, prishte të gjitha marrëdhëniet tregtare dhe ekonomike që kishte Rusia me Evropën, për arsye se Evropa po dilte jashtë hegemonisë amerikane dhe po bëhej pjesë e këtij Belt and Road Initiative. Dhe duke futur Ukrainën në luftë, automatikisht detyroi të fusi gjithë Evropën dhe tashmë kemi ngritur në një klim lufte midis Evropës dhe Rusisë,
kemi mbritur në prishjen e gazsjellsve nga Rusia në territorin e Gjermanisë për arsye se Amerikës nuk i ka interesuar në asnjë moment që Gjermania të bëjë një nga vendet më të fuqishme ekonomike të Evropës, sepse në rast se bëhet një nga vendet më të fuqishme ekonomike të Evropës, atëherë kjo sjell pavarësi dhe sjell pavarësi politike, gjeopolitike dhe ushtarake nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra e nxjerr Evropën vete dhe Gjermania u prish gazsjellsi Nord Stream 1, Nord Stream 2, i cili i përkiste Gjermanisë dhe Rusisë, pra Gjermania filloi rënimin ekonomik aktualisht është drejt rënimin ekonomik totalisht dhe nesër i duhet të marri plus gazi që vjen nga Rusia në drejtim të Ukrainës dhe vjen sërish në Evropë është Druzhba Pipeline, që quhet rrjeti i gazsjellsit Druzhba, të cilin disa herë ka sulmuar Ukraina dhe sjell gaz në Ukrainë, sjell gaz në Hungari dhe në Slovaki. Pra edhe kjo shtentohet të prishet në mënyrë që të izolohet totalisht Hungaria. Dhe para 2 ditësh ministri i jashtëm dhe kryeministri polak thanë që i kërkuan Ukrainës që të ndërmarrë veprime ndaj të gjitha aseteve dhe objektivave rus edhe në territorin e Evropës. Dhe ata quajnë çfarë quajnë objektiv rus? Objektiv rus në territorin e Evropës janë objektive ekonomik, sepse janë të gjitha lidhet pra janë këto gazsjellsat që vinë në Hungari dhe në Slovaki, janë rafinerit në Bullgari, në Rumani, në Hungari, në Slovaki, rafinerit e naftës dhe të gazit që janë edhe pjesë e Lukoilit dhe pjesë e Gazpromit, që janë pra të sulmojnë këto. Do me thënë që të shkojmë në një ndarje totale me Rusinë. Prandaj dhe lufta në Ukrainë ishte e tillë dhe do sjelli deri në shkatërrimin e Ukrainës dhe Ukraina do mbesi një vend i vogël, dhe ai vend që do mbesi nuk do të jetë kurrë pjesë e Bashkimit Evropian, do të mbahet si zonë neutrale aty. Do të bien dakord nesër që kjo do të jetë nuk do të hyjë kurrë në NATO, pra do të plotësohet ajo kërkesa e Rusisë, do të jetë zonë neutrale, por i intereson Shtetet Bashkuara të Amerikës ta shkëpusi totalisht sepse duke futur Evropën në këtë luftë, po jo në luftë konvencionale. Pra nuk do të kemi një luftë konvencionale midis Evropës dhe Rusisë, sepse çdo luftë konvencionale midis Evropës dhe Rusisë do të thoshte futjen e Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë luftë. Dhe futja e Shtetit Bashkuar të Amerikës në këtë luftë do thoshte që gjithë ky rrjeti që kemi diskutuar, ky nuk do të funksionojë më, dhe do të funksionojë vetëm ky. Për këtë arsye nuk hyn në këtë luftë, po thjesht është acarimi dhe mbajtja acaruese e gjendjes në gjendje lufte në atë në një ide të një lufte të ftohtë të një lufte të ftohtë të dytë, në mënyrë që marrëdhëniet ekonomike të ndërpriten këtu, pra Rusia mban këtej dhe Rusia nuk vjen këtu dhe komplet kjo zonë, edhe kjo pjesë e lindjes mesme janë pjesë e hegemonisë. Prandaj aktualisht amerikane dhe përplasjet janë në mesdhe, pra përplasjet do të ndosin në mesdhe dhe kjo do ndaj nesër këto vijat. Përplasja në mesdhe sjell ndarjen totalisht nesër të zonave të influencës dhe të blloqeve. Dhe ku do kalojnë blloqet dhe deri ku do jenë, dhe cila do jenë pjesë e blloqeve, kush dhe çfarë do jetë pjesë e blloqeve. Dhe mos harrojmë që pra Kina ka vepruar dhe ne shohim Shqipërinë. Pra Shqipëria që ashtu duket si një diçka jo normale, por ama ka një gjë. Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë ndërtuar në lindjen e mesme ambasadën më të madhe e kanë në Liban. Nuk e kanë as në Arabinë Saudite, as në Jordani, as në Emirate, as në Katar, as në Izrael. Ambasadën më të madhe e kanë në Liban. E kanë në Liban për të kontrolluar në Liban, pra në Liban, pse kanë në Liban? Sepse edhe Libani ka një fushë gazsjellse e zbuluar në 2020 dhe që Libani tashmë ka filluar të nxjerrë me një kompani amerikane. Sërish dhe nxisin edhe Sirin, edhe Izraelin që të sulmojë Libanin dhe ta ndajë Libanin, ama të mbetet qendër Amerika dhe Amerika të kontrollojë nga Libani komplet pjesën tjetër të lindjes mesme. Kurse Kina, pra bërja këtyre ambasadave të mëdha në vende të caktuara do të thënë që ti interesin tënd zonës influencës e ke këtu. Por Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë ambasadë të madhe në Ballkan. Kanë ambasada normale. Vendi i cili ka bërë një ambasadë dhe po ndërton një ambasadë super të madhe dhe shumë pra për vendin në cilin është Kina. Kina aktualisht po ndërton ambasadën më të madhe që ka në Evropë dhe në Ballkan, po ndërton në Shqipëri. Te ishte një sharaku, kushdo që është interesuar mund shkoj ta shohë, është një godinë 8 katëshe me 3 kate parkimi në tokë. Ambasada kineze. Po, ambasada e re kineze që po ndërtohet. Është ku ka qenë një sharaku. Lajm interesant. Pra, dhe shihni, pra kjo tregon, pra Kina tregon, pra kjo tregon përplasje dhe përplasje prandaj përplasjet janë mesdhell. Po, e qartë. Sepse nuk mund të ndërtosh një ambasadë të tillë niveli në një vend si Shqipëria. S'ka një vlerë. Po ka vlerë gjeostrategjike, nuk ka vlerë politike, po ka vlerë gjeostrategjike Shqipëria. Po. Për përplasjen e këtyre. Prandaj them që komplet ky mesdheu,
ku përfshihet Greqia dhe ku përfshihemi edhe neve, si shpjegova për arsye të radarëve. Dritan, është përplasja në mesdhe. Road and Belt kalon edhe në Serbi, se po shikoj këtu. Është pretenduar të kalojë edhe në Serbi dhe kinezët kanë një projekt që nga porti i Pireut. Po. Të dalin direkt në Bullgari, të ndërtojnë dhe dalin në Danub. Dhe nëpërmjet Danubit të dalin në Bullgari, në Serbi dhe nëpërmjet Danubit pastaj të ngrihen lart dhe shkojnë në Hungari, në Evropë të gjitha. Pra, është projekti kinez për ndërtimin edhe të një hekur rrudhe, edhe e cila delet dhe një porti në brigjet e Danubit në Serbi. Pra është pjesë e kësaj dhe në këtë aspekt shifet edhe Shqipëria si portet e reja të Shqipërisë. Për këtë arsye them Kina po ndërton ambasadën më të madhe në Evropë dhe në Ballkan. Po ndërton në Shqipëri. 8 katë ambasadë mbi tokë, 3 katë në tokë. Interesant shumë. Pra gjithkush mund të shkojë ta shohë, është një sharaku. Po. Dritan. Ndërkohë se kjo tani na fut në shtresa që duhet kohë gjatë për të diskutuar, se në çdo segment të kësaj mund diskutohen përplasje politike, geostrategjike, geopolitike etj. Interesi është pra qëllimi është hegemonia, interesi është gjithnjë energjia në të gjitha këto vende. Pra ka të bëjmë energji, sepse ndërpritet energjia që vjen nga Rusia në drejtim të Evropës dhe Evropa është detyruar të gjejë kanale të tjera energjie. Po këto kanale të tjera energjie kalojnë gjitha nëpërmjet Shtetit Amerikës, sepse të gjitha firmat që prodhojnë këto energji, që bien këtë energji nga India, nga këto janë firma amerikane dhe nën kontrollin e hegemonisë amerikane. Pra e bën të varur, pra çështja është energjia. Pra arsyeja është energjia, qëllimi është hegemonia. Gjithnjë. Jo, krejt e qartë. Ndërkohë Dritan, është konsideruar një Chernobyl fluturues Burevestnik, raketa e re apo arma e re që kanë prezantuar rusët. Çfarë do të thotë kjo, sepse sipas New York Timesit, kjo shpikje e kësaj rakete mund të destabilizojë sigurinë globale. Nuk është për destabilizim e sigurisë globale, kjo raket, Burevestnik, është një raket cruise, pra nuk është raket balistike, që duhet ta sqarojmë. Po. Është një raket cruise, është raket bërthamore dy ançe, pra në aspektin është raket bërthamore të cilët mund t'i vendoset një kokë bërthamore. Regjia duhet ta kemë. Pra mund t'i vendoset një kokë bërthamore dhe është raket që fluturon me energji bërthamore. Pra ka një motor reaktiv bërthamor, e cila është hera e parë në historinë e industrisë të fluturimit botror që përdoret një motor reaktiv me energji bërthamore. Kemi motor me energji bërthamore që janë motorët e nëndeceve, pra motorët e disa nëndeceve janë motorë, po për herë të parë kemi një motor reaktiv me energji bërthamore. Për herë të parë. Në historinë e botës. Në historinë e botës, deri më sot ekziston kjo. Është raket cruise, pra nuk është raket balistike, kemi parasysh. Pra duke qenë se është raket cruise, pra funksionon në këtë aspekt. Nuk kalon jashtë atmosferës. Jo, nuk kalon jashtë atmosferës, po duke qenë se funksionon me energji bërthamore, atëre koha e fluturimit të kësaj është e pa limit. Shpejtësia. Koha e fluturimit e mbajtjes në ajër, koha e qëndrimit në ajër është pa limit. Mund të rri pa limit në ajër. Nuk ka nevojë për karikim për energji, sepse është energji bërthamore, pra pafund. Pra koha e kësaj qëndrimit sa në ajër është pa limit. Dhe është testuar deri në 14000 kilometra. Është testuar, ka qëndruar 14000 kilometra. Duke bërë disa testime, ngritje vertikale, ulje, klime, ikje, shpangje radarëve, të gjitha këto. Dhe këtu është problemi i saj. Pra funksionon në këtë aspekt. Raketat balistike, shikoj nuk ta bëj kështu. Ne kemi këtu tokën. Raketat balistike. Pra, kjo është toka. Ky rrethi këtu në mes është toka. Raketa balistike funksionon pra. Rusia është kjo, Amerika është kjo këtu. Pra raketa balistike është ngrihet nga Rusia, dhe del në hapësirë, vjen në hapësira dhe vjen sërish dhe futet në hapësirë këtu. Pra trajektoria e kësaj pavarësisht se është e pakapshme, është e imagjinuar dhe sateliti mund ta kapi. Pra nuk e kap radari sepse del jashtë hapësirës, por sateliti e kap. Pra monitorohet me sateliti. Sateliti që mund të jetë këtu edhe këtu, e monitoron këtë trajektore. Kurse lëshimi i kësaj rakete, pra lëshohet nga Rusia dhe çfarë bën? Kjo nuk ndjek këtë trajektore nga satelit, por çfarë? Kjo ndjek një trajektore që vjen në pjesën tjetër të botës. Pra duke u shmangur mbulimit të satelitëve dhe mbulimit të radarëve, sepse është raket cruise dhe fluturon 100, 200 metra, 300 metra mbi nivelin e tokës. 100 metra mbi nivelin e tokës. Dhe ideja e funksionimit të kësaj është njësoj si Tomahawku.
Pra, Tomahawk funksionon në këtë mënyrë. Tomahawk është raketë kruz. Është konceptuar si Tomahawk që i devijon Absolutisht. Tomahawk funksionon në këtë mënyrë. Tomahawk e ka 2500 km distancën. Po. Kurse kjo e ka pa limit distancën. E qartë. Pra, këtu është ndryshimi midis kësaj dhe Tomahawkut. Dhe kjo, duke qenë se manovron në mënyra të ndryshme, ka mundësi të rrinë në ajër pafundësisht, atëherë duke qenë ajo gjën të gjitha vrimat dhe pikat ku nuk mbulohet nga radari dhe i shmanget dhe të vjen të godet nga mbrapa ndaj nga ti nuk e pret. Pra kjo është në këtë aspekt nuk është raket, pra nuk është se NATO dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës e ngjojnë për herë të parë këtë. Për herë të parë deklarohet zyrtarisht. Por ama prodhimi i kësaj rakete ka nisur prej vitit 2001. Prej vitit 2001 kur një idiot tjetër në Shtetet Bashkuara të Amerikës, që ishte George Bushi, që erdhi në pushtet, doli nga marrëveshja e armëve bërthamore. Dhe prishi marrëveshjen e armëve bërthamore, ajo IBM-ja që ishte, dhe duke prishur këtë marrëveshje e armëve bërthamore, rusëve ju dha hapësirë që të projektojnë dhe të ndërtojnë sisteme tre siç ndërtuan Oreshnikun edhe gjëra tjera. Për sa kohë kjo marrëveshje ishte, nuk i lejonte rusët të bënin as tentativa, të avanconin. Pra ju bëri një nder rusëve në këtë aspekt, duke i dhënë mundësi. Dhe koncepti i kësaj ides të kësaj rakete është i vitit 1950. Sovjetikët në vitin 1950 kishin një ide që të vendosin raketa bërthamore. Me kokë bërthamore, po jo me energji bërthamore në satelit. Pra në një satelit në ajër të vinin disa raketa bërthamore dhe ky sateliti vinte rreth tokës. Në momentin që sateliti vinte rreth tokës, në çdo moment ti lëshonin nga sateliti raketat sipas nevojës. Kjo është pastaj fantastiko shkencore. Kjo ide e vitit 1950 u morë përpunua dhe u krijuar një raketë e tillë, e cila tashmë nuk ka nevojë për satelit që ta mbajë sateliti, por kjo mund kryej si sateliti të vi vërdall tokës. Sa të dojë dhe si të dojë. 200 metra mbi tokë, po thua? 200 metra, 300 metra mbi tokë, 400 metra mbi tokë. Ti shmangi çdo lloj radari, çdo lloj përpjekje. Normalisht edhe amerikanët, edhe rusët, pra siç thash, nuk është se është e re për ta. Fluturimet test të kësaj kanë filluar në vitin 2019. Në vitin 2019 është bërë testi i parë fluturues i kësaj rakete. Dhe në fluturimin e parë në 2019, pavarësisht se nuk është bërë publik, dhe nuk është bërë publik për arsye se në 2019 nuk ishte kjo gjendje lufte midis Perëndimit dhe Rusisë. Prandaj nuk e kemi marrë vesh që po në 2019 është fluturimi i parë. Në 2019 NATO, bazuar mbi të dhënat e kësaj, i ka vënë emrin Skyfall. Pra rënja e qiellit. Rënja e qiellit, po. Është si të bjeri kur themi na mra qielli mi kokë. Pra mbaroi çdo gjë. NATO në 2019 e ka emërtuar këtë raketë Skyfall. New York Times fantastiko shkencore që mund të është armë për cilën kanë, nuk është armë fantastiko shkencore, si thash është kjo idea e përpunuar e tilla e gjë e tillë. Mund ta destabilizojë, thotë. Nuk destabilizon, është armë. Domethënë sigurinë globale. Jo, New York Times edhe Trumpi, edhe administrata Trump dhe administratat perëndimore kanë një problem. Ato e shohin problemi i tyre është që çështjet e këtyre raketave bërthamore, pra çështjet bërthamore dhe çështjet e sistemeve dhe të balancave strategjike i shohin të veçanta nga marrëdhëniet bilaterale. Ato janë një. Dhe pse ka ardhur kjo raketë? Shikoni, vjet ka ardhur në një pse u zgjodh të përdoret tash të bëhet publike, pra, siç thash prej 2019 janë bërë testime. Ky ishte testi 26. Ky që u bë. Po, ky ishte testi 26. Dhe është parashikuar që në 2027 kjo raketë hyn në prodhim seri. Pse u bë në këtë moment bërja publike zyrtarisht e kësaj rakete? Nëse mbani mend vjet, në të njëjtën kohë, në tetor, ka qenë fillimi i tetorit, ukrainasit sulmuan Bryanskun në Rusi me raketa amerikane Atacams. Po me Atacams, po. Raketat Atacams, ata lëshuan 6 raketa Atacams. Raketat Atacams e kishte distancën 180 km, ato që i dhanë Ukrainës. Dhe në momentin që 2 ditë përpara se Ukraina të bënte këtë sulmin, të gjitha mediat perëndimore nxorën që Bideni ka autorizuar goditjen me rrezet gjatë. Po, ashtu ka qenë atë. Në realitet kjo nuk është goditje me rrezet gjatë, sepse ato kanë 180 km rrezën. Dhe për të sulmuar Bryanskun, ukrainasve ju desh të vinin afër kufirit, sepse Bryansku është 160 km larg kufirit me Ukrainën. Po. Dhe ju desh të vinin raketat shumë afër kufirit në mënyrë që të arrinin raketat në Bryansk. Dhe më përpara sa juan këtë që ka dhënë leje. Realiteti është që
administrata Trump nuk kishte dhënë asnjë leje për goditje me rrezë gjatë veprimi brenda por kjo goditje që erdhi pas 2 ditësh dha idenë sikur ishte dhënë. Dhe më njëherë pas kësaj, 1 muaj pas kësaj, rusët ç'a bën? Përdorën oreshnikun. Pra, për të treguar balancën, pra ti vepron në këtë mënyrë, sepse nuk ishin sigurt të kishin dhënë apo se kishin dhënë dhe për të vënë balancën ka qenë oreshniku. Në këtë për të mbajtur këtë balancën, pra për të mbajtur balancën strategjike, e cila nuk është më vete nga marrëdhëniet çdo lloj marrëdhënie bilaterale që kemi, që ekziston, ata përdorën oreshnikun. Dhe oreshniku i dha një balancë dhe një qetësim. Tashmë jemi te Tomahawk. Pra po flitet për marrjen e Tomahawk, po flitet për dhënien e Tomahawk. Dhe në momentin që flitet për Tomahawk, atëherë ç'a bën? Në të njëjtën periudhë tashmë, Rusia teston zyrtarisht këtë raketë dhe e publikon zyrtarisht. Pra ju mund të jeni Tomahawk, por ne kemi një raketë tjetër që është kundërpërgjigje për Tomahawk. Është për vendosjen e balancës. Pra nuk është është për balancë strategjike.